2 muaj më parë, ëndrra e sipërmarrësit italian Salvatore D'Alise mori jetë në Durrës. Ajo u materializua në restorantin dhe pizzerinë tipike napoletane La Regina del Sud. Ai është ideuar dhe materializuar si një udhtim kulinarie, jo vetëm në Napoli, qytetin e famshëm italian, por duke shijuar nga maja e tarracës së katit të 16 panoramën e mrekullueshme të bregdetit durrsak. Il nome La Regina del Sud perché Emri La Regina del Sud lindi pasi restoranti është bazuar ekskluzivisht te kuzhina dhe pizzeria napoletane. Për mua, kuzhina napoletane është më e mira në botë, në shumë aspekte. Vendosa të sjell mozzarellën, domatet, miellin, pra gjithçka nga Napoli dhe kështu lindi emri. Jetoj prej 12 vitesh në Durrës dhe gruaja ime kishte kohë që donte të hapte një restorant, por nuk më pëlqenin ambientet. Ndërkohë, kur pash këtë, më erdhi para syve vizioni dhe prandaj vendosa të investoj. Durrësi që ofron peisazhin dhe Napoli që sjell gjithë gamën e gjerë të produkteve autentike të tokës italiane, shkrihen në një simbiozë të bukur dhe mjaft natyrale, duke krijuar për të gjithë frekuentuesit e barit apo restorantit, koktelet dhe pjatat më të shijshme që keni provuar ndonjëherë. Qui a Durazzo vivono tantissimi italiani. Këtu në Durrës jetojnë shumë italianë, por vinë edhe shumë turistë nga Italia. Kuzhina jonë preferohet më së shumti prej tyre, por avash avash edhe shqiptarët kanë nisur të shijojnë shumë kuzhinën napoletane. Përveç mozzarellës që sjellim nga Napoli, disa prej pjatave që servirim këtu janë makaronat me fasule dhe me midhje, makaronat me patate dhe djathë, lasagna, bruschetta napoletane e shumë të tjera. Ci sono tutti prodotti che comunque sono dedicati solo ed esclusivamente a Napoli. Ajo që e bën dhe më fantastik këtë ambient, që ofron pamje 360 gradë nga Durrësi, është se në këto ditë super të nxehta, mund të shijoni jacuzzi apo banjot e diellit nga terraca e katit të 16, ku bashkohen në një e kaltra e qiellit dhe e detit. Zgjidhni La Regina del Sud për netët e nxehta apo ditët e mbushura plot energji verore. Shija autentike napoletane e përgatitur plot pasion, ju dhuron momente të veçanta që do t'ju shoqërojnë gjithnjë.